pikërisht marrja e vulës dhe aleanca që bën këta, marrveshja që bën këta për të marrë vulën Berisha, sepse u pa që ishte një marrje vule në mënyrë pak të çuditshme. Dhe këta e din shumë mirë fisheku në pa që kanë dhe e din shumë mirë që gjyqtarët e njëjtët gjyqtar që dhan vulët janë të njëjtët gjyqtar që dhan vendimin për zotin Salianin. Dhe këta e din shumë mirë që këto lloj gjyqtarësh që e them edhe një herë nuk janë pjesë e SPAK-ut dhe reformës drejtësi që kanë të bëjnë me atë lloj reforme, atë lloj sistemi që ne flasim. Të vetinguar janë dhe këta pjesë e reformës janë. Por pamarsisht janë gjyqtarësh që kanë dy mendime të ndryshme. Këta dishin mirë që PD-ja mos të thotë gjysmë të vërteta, por të dalë para shqiptarëve të bëjë një mea culpa dhe thotë, si është puna, ne dimë që këta janë të rikatushëm, sepse kur donte politika na dha vulën, kur donte politika na arrestoi Salianin. Edhe kjo do ishte më e ndershme sesa kjo lojë dhe kjo tymnaj që bëhet. Zonja Gjikondi, jo pra dënimin e Ervin Salianit. Ne atë po themi, jo ne atë po themi. Nuk do të çuditesha, nuk do të çuditesha. Shumë mirë, zonja Gjikondi, që Rama urdhëron gjyqësorin. E urdhëroi të njëjtin gjykat në hip të vulën se mbante Rama, urdhëroi përsëritë arrestonte Salianin. Si të bëhet pasi do të po kush mendon ju se kishte interes për të arrestuar ish deputetin e partisë për të dënuar, më falni, ish deputetin e Partisë Demokratike Ervin Salianin? Mendoj i pari Berisha, sepse Berisha i duhet një personazh jo aq i fajshëm, por që duket që dora ka qenë më ashpër se ç'duhet për ta goditur, si Saljani që të bashkangjis fajin e tij që vërtet e ka me SPAK-un dhe me Amerikën. Të legjitimoj luftën e tij. Dhe un po them edhe një herë që Berisha 1 dhe Rama 2, i cili i pëlqen kylli kaosi me sistemin e drejtësisë, pasi jam e bindur që të tjerë personazhet Partisë Socialiste të lartë do kenë punë me drejtësinë, pavarësisht se bën si kur reagon dhe ndërkohë snjef vendimin e gjykatës kushtetuse, unë mendoj që kjo është interesi që ka politika shqiptare për balë drejtësi shqiptare dhe ngatrojnë SPAK-un dhe gjykë kohon me një gjykatë civile.